finalja, më vjen shumë keq. 40 ditë nga finalja, pra një muaj e 10 ditë. Që banori që duhet të lërë sonte shtëpinë, duke mos vazhduar kështu garën për çmimin e madh, mes Artanit, Edisës, Rogertit, Juelës dhe Egit, është... Ah, Egi, okay. Okay. Egi. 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 Po. Malore. Si çdo kush. Pushore, ulje, ngritje, edhe pse je akoma shumë e re. Nikol sapo ka hyrë, s'ka shumë. 23 akoma. Edhe pse me buzëqeshjen që të karakterizon, nuk është se e tregon në portret. Po, Meqenëse po i ka ardhë momenti, jo, se po mendoja kush tjetër banor ka ngelur, po të gjithë i kanë shku nga 2-3, Gretës nuk i ka shkuar. Vetëm vllai Selini ka shkuar, po jo ndonjë familjar. Për maçokun tim të vogël Loksi. E Nikol. Po. Je shumë e fortë, ë? Faleminderit. Shiko, shiko, nga ndonjëherë Jo mor jo, po mos përmend emra. O, kështu, as ti mos përmend emra. Prej kujt kam njoft, mos përmend emra. Kaq se del keq pastaj. Jo. A duhej eliminuar Egi apo duhej dhënë dhe një shans akoma se gjynah, iku shumë shpejt, mendoni ju. Më thoni pak. Të më përmeni kush mu baben, po me rob shpije, me u shem Big Brother, me ja futi tritol tash. Mos më thoni që u prish, u prish Selimbo, u prish Briteo, tani u prish dhe Mambo. Hey Mambo, Mambo italiano. Ka dalë për kafe dhe i kam thënë afrohu. Mateo sot fliska vetëm fakte, më qirë si dhe. Po dhe ti dje e the, okej, ke dakord, jam dakord me ty deri në pikë, dhe the që nuk ma mori mendja. Nuk më plas ça thoni më, Mateo ka të drejtë sado që të thotë. Ju kam nxjerrë sot. Fund, do luftoj, por mua më ka, më ka, si ta them, mi ha colpito. Të ka goditur, po? Më ka goditur fakti që Brikena ka thënë dhe vjen edhe vjen vërdall domethënë Rogertit, kur ajo ka qëndruar, por jo sepse mendoni se Rogerti rrezikun që unë kam marrë, t'i rri afër Rogertit, në Ju momentin Eden kur ai kanë ka diçka? qenë më e keqja e kësaj shtëpie, Kanë një pra flirt? realisht ka lind shumë.